Përfundimi i festave të fund vitit rikthen masat e tjera kufizuese për të frenuar përapjen e koronavirusit. Nga 5 janari, lëvizjet e qytetarve, aktivitetet e ndryshme dhe bizneset do të mbyllen 2 orë më vonë se në periudhën gjatë festave. Kopshtet dhe çerdhet i rikthehen aktivitetit e tyre, ndërsa universitetet të rifillojnë mësimin online. Ne rikthehemi orëve shtrënguese apo orës policore që e kishim para festave. Ndërkohë, ora 22:30 sërisht është pengesë për qarkullimin e qytetarëve, sigurisht pengesë edhe për aktivitetet e tjera që kryhen, por vetëm për aktivitetet që janë emergjencë apo që kanë kërkuar leje për aktivitete vetë shërbimi në shtëpi. Sigurisht që kopshtet dhe çerdhet rifillojnë aktivitetin e tyre, ashtu siç edhe administratat për pas periudhës së festave. Ndërkohë, universitetet po gjithashtu rifillojnë sërish aktivitetin e tyre online dhe mësimin në mënyrë sistematike. Nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme këtë vit do të rikthehen në klasa në 11 janar me mësimin e alternuar. Shefja e survejancës epidemiologjike Eugena Tomini thot për Radio CNN se situata aktuale është e qëndrueshme, por nuk është as pak optimiste për javët në vijim. Një rritje e mundshme rasteve sipas Tominit pritet të ndodhë pas 2 apo 3 javësh për shkak të festimeve dhe grumbullimeve të qytetarëve në zonat të caktuara të vendit. Pavarësisht rekomandimeve të një pasnjëshme, jo vetëm mediatike, por dhe strukturave shëndetësore, përkundrejt minimizimit sa më shumë të këtyre grumbullimeve, sigurisht që grumbullime ka pasur. Dhe parashikimet përkundrejt 3 javëve në vijim, sigurisht që sjellin një trend më në rritje, apo një trend të rritur të rasteve me COVID. Gjithsesi, mbetemi në kuadrin e parashikimeve për të vlerësuar situatën në mënyrë dinamike. Edhe pse 2020-ën e lan pas, koronavirusi nuk ka ikur, ndaj përfaqësuesja e Komitetit e Ekspertëve ju bën thirrje të gjithë qytetarëve të respektojnë masat mbrojtëse për të frenuar përapjen e virusit.